Për rregulloren mandatet dhe imunitetin të konstatoi shkeljen e rregullores së kuvendit në procedurën e përdorur nga majoranca për rrëzimin e dekretit të presidentit, që ktheu ligjin për tatimin mbi të ardhurat, si dhe të kërkoi nga kreu i kuvendit anullimin e votimit në seancën e 20 dhjetorit, me qëllim shqyrtimin e dekretit sipas procedurës së sankcionuar në rregullore. Janë këto kërkesat e grupeve parlamentare të opozitës, krerët e të cilave përmes një letre i drejtojnë Këshillit të Rregullores dhe Mandateve të Kuvendit, me shqetësimin se procedura e përdorur të njëjtën e kaluar kur majoranca, teksa zhvilloi seanca parlamentare e sejintes, mblodhi Komisionin e Ekonomisë për të shqyrtuar dekretin e presidentit, që ktheu ligjin për tatimin mbi të ardhurat, dhe në fund të seancës plenare e rrëzoi atë duke shkelur nenin 26, 29, 31 dhe 32 të Rregullores së Kuvendit. Në bazë të kësaj rregullore, i argumenton opozita, dekreti i presidentit duhej fillimisht të futej në programin e punës së kuvendit, të përfshihej në kalendarin e punimeve, në mënyrë që të shqyrtohet nga komisioni përgjegjës, të votohet në atë komision dhe më pas me 35-at e deputetëve të pranishëm në parlament, të votohej futja e shqyrtimit të dekretit në seancë plenare.